Jam e dashurum me aromën e pidhit tim. A është normale kjo gjë që unë jam e dashurum me aromën e pidhit tim edhe me shijen e pidhit tim? Për shembull, kur luaj me gishta kam qejf ta lëpi lëngun e pidhit, më pëlqen shumë. Edhe nuk i ngopem dot aromës të pidhit. Oh, kur i marr erë. Ah, so nice, so nice. Sa këndshëm. Tashi unë kam një shoqe ruse, ajo është 23 vjeç, një shoqe aziatike 22 vjeçe, një shoqe amerikane moshatarja atyre, pse nuk ju vjen pidhi erë të mirë kaq sa pidhi tim atyre, apo nga që jam piçkë speciale unë, nga që jam nëna e karit. A thuni se ma ka beku frati, prandaj.